mă, să vezi. Eu cam... Șuștaș. Șocuri, bă, miri, bă. Și cu uzvea. Cu dă și iene. Dă-i del de cuși pe bașba norvea. Spădi, se n-a këtu e kena në shpit. Blaut madhë, është një dhomë. Ku shkoj me blaun madhë rrëfehemi, normal. Edhe është... Për që atë është të punë me pasë nësi... Kërkesë, në e sen. Kena pasë se... Jo që... Du me folë për t'i kam, po s'kom qare pa folë për banor, sepse beta jetë aje edhe... Kjo është arsuje pëse e marën big. Mi testu vetën. Një qysh... Një thash për folën juve... Se më një shok, një cili... Nga në mirë dhe... Se këtu po shumë zhurëm. Janë se cili karakter në veti, është interesant. Sa që më japët e drejta mas një muje me full në juve në kuptimin e perceptimit tem për bashkë banor. Pianisi prej donës. Një super karakter në veti. Vajzë fantastike. Unë me ta kam një lidhje shumë speciale në këtë shpi. Esha, sigurisht, si më të ofert me në temën këtu në këtë shpi, edhe që ashtu me e për dhajë ndjesin, edhe esha dhe një të vishtë kalëzit drejtë si motër. Sepse është, e ka zemën e bardhë, është njëri shumë i mirë. Mendoj që më rritën me shku largë. Dalën të Blerando, se janë isa me këta matë mirë që me në jënë. A da to e shaktu. Si konkurent shumë i fort, një djali ashtë zakonë shumë, një zemë shumë të madhe. E kam shumë të ofert këtë në shpi. Dhe është qërë që janë Blerando dhe Dona këtë shpi. Shë edhe tjerë, po përfullin, se njëri lidhet me se cilin ka pak. Ose me pak, ose me shumë. Shkojmë të... Ku me shku tash? Hajë të Besi, për shemën. Besi s'flet shumë. Është djali mirë. Është misterioz. Se di. Nuk e di sa larë shkanaj. Po... Unë për vete se besoj që shkon shumë larë. Dalëm të Buci, ma se të rrim bashkë. Qa mi e thonë për to? Zdi. S'kam në esenë special me thonë për to, përveç që... Asën s'menoj që aje ka një rrugëtin në gjatë në këtë shpi. Kënë dhe... Gania. E kom njohë për jashtë. Në falë që për foli kur për hapo. Për shënëzaj rastin. Para se me dalë banor tirë, sepse... Jo që du me foli për ta, po kom qefë me foli. Dhe një u e kështu, vetë. Si me konë të vlojë madhë, kërë rëfena. Nuk e një aganin që i kumë njofë tjashtë. Nuk e që i kumë njofë shumë, po... Se di. Nuk e di. I don't know. S'kom fjallë për to. Ja ora i shnetë, veç. Ma shumë së ti që më dhomë për to. Pishen i vetë. Shkojmë të... Shkojmë të tërë. Shkojmë të Azevi, për shumë. Hajtë mi marë tretë për më njerë, Azemin, Albin edhe... Jemë e vishtë atë dy pra. Azemi, shumë djali mirë. Te për djali mirë. Nuk më rejtë që ka stabilitet që i përket Albës, është i ka ndodhë, normal, i ka ndodhë, se i ndodhë njërit. Una,
me lanë dashni me dikon, se jazemit me Alben, kështu që normal. Nuk besaj që i zhatë shumë këtë shpi. Sepse është rrezik shumë, sepse Alba është pa vendast. Alba, shumë qik e mirë, shumë, një njëri jashtë dhe kanë shumë. Por, si që këmë dhe në prime, Alba duhet me kalzu që edhe ajo ka ndjenë për azemin, jo me dollë. Kështë është veç shok. Si të që tjetë? S'kom qëtë njerës kërë nuk jënë, direkt. Kalzaje, s'ka lidhje, ke mund ndodhë, s'është normale. Shkojmë të lumi. Shumë djali mirë. Edukum. Misterios shumë. Në loj këtu, në shpi. Lezan shumë kuptimin e situatave. Se di, lumi shumë djali mirë. Të shumë. Sa për vazhdan. Shkojmë të Santiana, Gjakova. Santi më pëlqen si qik, si karakter, po me rrebet që i ka, më tjetë pak problem se shemë, kush do pej banove mundet mi për në loj mi ngu s'pak edhe edhe pej vetës edhe kuptimi vetë vetja është, po me qatë temperamente ka problem. Shkojmë të Vesa. E kam. Unë i thamë që kilush se për e me. E kam shumë ofër të në shpe dhe. Kam shumë respekt për to. Vesa është qaq e mirë, qaq e pa djallëzume, qaq është e pastër në shpirt. I uraj shumë me shku në këtë shpi largë kuptimin e gares, po. Ajo është shumë e sinqert, shumë e drejt, shumë e pasher. Po, në këtë shpi, kështë shera, bile, shumë. Me të harëk me dikon për asë me dojnë. Ka halo, shkujmë. Te... Te shifti, Adria dhe Iliriana. Kam fillu, masi vazhdu në garen tutit premten, kam fillu me marrë veten. Një sende mi a thonë që... Njësë pa thonë më mirë, s'ka kuptim. Se di, jenë shumë mirë, respektaj shumë, po... Se di së largë mune me shku. Albi për shama. Shama dhëmë për Albi. Wow. Qëfar karakteri, qëfar personi. Non. Shembullore. Sa e kumë po unë normal. Kuptimin e ka të regu edhe nësa e këna po në bashkë. Karakteri fort, më pëlqen Albi. është... Yeah. Në ishtë dhe vazhdo në nërgë. Shkojmë të Monika. E një pej maherët më la, pej jashtë shpis, po është shumë stabil, ekstremisht stabil. I urej shumë gjithat mirat normal, dhe i shalashën lërgë, ngarë. Por qëndrushmeria sajtë i shirëm sa është, sepse... Dhe me dalë për vjetës edhe jo, pa pas nevoj. Në komentu të dykon pa pas nevoj, po, të këshyru. Më së të harën e i konë. Shkojmë të... Kone kena. Kë shumë mejtë më da. Me dalë në e kësh, e ku marru me folë për të të një mësë... Për dalë keqë. Një qikë e rej erë dhja, par dhja më dobe.
s'ti sam për to. Në shumë. I uroj edhe soj, sukses. Kështu ish, do ke me kon... Njëri mi e normal, po nuk e di. Sa mujta me, me pa për to. Nuk e di. Nuk e di. E shala është ka mirë. Mm. Kone kena ma shumë, e? Dhe është tonë tesh në gishta mi. Në më. Fane, është më mendoj pak. Kone kena ma shumë. Ti mene kështu me shtrata që shqyt në shta. Po, Linda. Linda e din shumë mirë që ka ka bu, në raport me mu, e din që ka rajt, e din që më në më nëzirë. Me mu direkt ajo, u më nëmë prej që ka pak me mi këthy kishe, më thuj zë atë farë. Po, si njeri, me që është non, një orë e gjithat minat njëtë normal. Angari jo, angari, së besej që shkon shumë nërga jo. Sepse e ka një skeq me rana, me intriga. Keq. Kështu është njëri mirë, e ore gjithat mirat njëtë, sincerisht. Ma, të ka një skeq. I shkolla i shkon, që shkdo në e veç. Unë është pak si problem. Tani kush është. Mm. Okej. Okay. Të tash krejt. Ndokët. Nëse ku marrë në një, ka shumë falje. Për shuja pëse... I përmena arre një, ka një, është... Një kalzu drejt. Një kalzu drejt, drejt ju kalzu, po... Kë... Reality show... Ishtë qashtë si dus... Sa që në ku menu... Këtë ndryshe, e, po shëqërë zotit që kam shëqërë qëtë natyrë, qëtë unë këtë karakterë dhe... edhe... falë prindë dhe edukatë që më kam bonë. Por me hi këtu, ishë shumë sfidu se. Mas pari, jëmë të e sfidu vetën, gjë që shumë mirë. Jëmë të e matë vetën, a jëmë... qaj po i njejti që shumë jashtë me, po menajnë, me maturie dhe me qëtësi, me në gjemë situatave të ndryshme. Gjë që ju aty vlerësoni sapi a dalë, po unë mendoj që jam po i njejti blerim prej që më hi ditën e parë në këtë shpi, edhe që ashtu ko me dalë. Nuk më ndryshon mu kur zhëheqë. Por sfiduse është si formatë, shumë sfiduse. Dhe interesant. Interesant shumë, sepse për të bëjkim me mendu shumë, me meditu, me reflektu, me menu për shumë njerëz. E di vetë jenë konë në shpejë, tu e këshyri Big Brother. Edhe më thonë është easy, është kolaj. Kolaj kuptimin, ja, janë që të have fun dhe njerëz, janë shpita të jënë. Do po mua habete, lama lama tu. Po besëm një, sincerisht, veç ashtu me kështë. Ata që e konë në Big Brother e dinë sakt që është me konë në Big Brother. Sot dështë i me në mejtë i mëzga bufësha. Me esër i bëj, i bëjna, ose i bëj një mujtë të fiksë. Edhe, për shta, edhe mujta pa ta lirin me folë me juve. Ju këmë thonë, në këtë shpi, i respektoj krejtë. Po menojnë që në këmë alatë, dikon alatë të bu, jo, në kush të më respektoj, në respektoj, kush... Më njëmë open për krejtë, nuk ka problem. Por alatë, alatë e këmë, një kom veç juve.
edhe nuk njerëshim njojnë nga ofere, din që nuk urtëm diqka. E thëm sincerisht edhe mendoj që është, se që është. Nuk jem të full me kamera, shtash veç është, e që jem veç të në balkon. Jem të full me juve, sepse e di, e ndjej që ju kom juve alat. Edhe e di, edhe ndjej, fuqimisht që bashk kena me shku larg, edhe nëse ju doni me konu në këtu, në këtë shpi, edhe fitojnë akrejt, nëse ju doni. Kush do që, do më pomu këtu. Që ishë thash, çfarë eksperiencë interesante. E, unë e kam shumë për me japë, absolutisht. Përveç një mujë shkoja dhe mdoke tjene dhe dy mujë. Po. Besom një që. Nëse i dërëm e konë në këtë shpi, me shku deri në fund, me fitu bashkë. Kur thojnë anglisht, let me take you for a ride.